si kandidat për kryetar të bashkisë shkolle për zgjedhje të pjesë vendore kryetar bashkie të datës 6 mars 2023, zotin Xhemal Esad Bushati propozuar nga Partia Demokratike. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kundër këtij vendimi mund bëhet ankim brenda 24 ore nga data e shpalljes së vendimit në Komisionin e Ankimeve dhe Sanksioneve. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Cilibashi ka regjistruar si kandidat në disa bashki të propozuarit e disa forcave politike. Ai regjistroi si kandidate Malinda Angonin e Shkodër, e cila do të garojë me siglën e Partisë Socialiste. Po ashtu u regjistrua Riselta Sefa për në bashkinë e Lushnjës si kandidate Partisë Socialiste, Emiriana Sako në bashkinë e Durrësit, Ardian Muga i propozuar nga koalicioni Shtëpia e Lirisë është regjistruar si kandidat në bashkinë e Durrësit. Barspaia i propozuar gjithashtu nga koalicioni Shtëpia e Lirisë është regjistruar si kandidat në bashkinë e Shkodrës. Në radhët e Partisë Demokratike është regjistruar si kandidat i Ndrit Sefa për bashkinë e Lushnjës, Luanoti për bashkinë e Durrësit dhe Xhemal Bushati për bashkinë e Shkodrës dhe Elton Bano për Shtëpinë e Lirisë në Lushnjë. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe ndaj këtij vendimi, siç tha edhe Cilibashi, mund të bëhet ankimim 48 orë pas botimit në fletorën zyrtare. 15 komisioni